Në Kosovë hyri në fuqi më një shkurt rregulloria e re e Bankës Qendrore të Kosovës që parashikon përdorimin vetëm të valutës euro, vendim që ka arritur shqetësimet e serbëve në veriun e vendit, të cilët përdorin dinarin serb. Megjithatë, qeveria e Kosovës deklaroi se zbatimi I rregullores do të bëhet përmes një tranzicioni të lehtësuar. Komuniteti ndërkombëtar kishte kërkuar që Kosova ta shtyjë zbatimin e këtij vendimi, duke argumentuar se ai ngre shqetësime në lidhje me ndikimin e veçantë në komunitetet me shumicë serbe. Ekzekutivi I Kosovës tha se rregulloria e BÇK nuk nënkupton se do të ndalet transferimi I parave nga Serbia dhe po ashtu nuk nënkupton dënime financiare për posedimin e valutave të shteteve të tjera. Nga qeveria e Kosovës deklaruan se të gjitha bankat komerciale në vend janë udhëzuar që të hapin degë në veriun e vendit. Pas paralajmërimit të qeverisë së Kosovës se nuk do të shtyjë zbatimin e vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës, presidenti I Serbisë Aleksandar Vučić u takua me përfaqësuesit e shteteve të Kuintit. Shefi I tash I quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë serbe Petar Petković deklaroi se në takim u diskutua pikërisht për vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës dhe tha se situata shkaktuar nga ky vendim është më e vështirë se kur më parë. Ishte e qartë për të gjithë në takim se kryeministri I Kosovës Kurti është fajtori kryesor. Serbët në Kosovë kanë të drejtë të jetojnë të përdorin transaksionet për pagesa dhe institucionet tona të jenë funksionale. Ne kur nuk do të heqim dorë nga këto, tha ai për radio televizionin e Serbisë. Sipas Petković, Vučić do të vazhdojë diskutimet për vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës dhe do të flasë publikisht për këtë çështje në ditët në vijim. Hyrja në fuqi e rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës ka ngritur shqetësime tek popullata serbe në Kosovë, e cila përdor dinarin serb për të kryer pagesa.